Nga Parku Arkeologjik i Shkodrës tek Muzeu Etnografik i Krujës, bashkë me Kalanë Gjirokastrës apo Parkun Kombëtar të Apollonis, më shumë se 458.000 të huaj dhe shqiptar vizituan sitet kulturore në vend në harkun e muajve janar-korrik. Të dhënat nga Ministria Turizmit dhe Mjedisit tregojnë se në raport me vitin e shkuar, numri vizitorëve është rritur me gati 50%. Ajo që është vërë më tepër është një rikthim jo vetëm i të huajve, por një rikthim njëkohësisht e shqiptarëve, të cilët kanë sjell tani themi brezin e dytë, të tretë, të cilët janë interesuar për trashëgiminë kulturore, por dhe vetë shqiptarëve, që të them të drejtën janë shumë prej komunitetit, të cilët nuk i njohin pikat turistike, arkeologjike, kulturore të vendit, dhe që kanë filluar tani të zhbirilojnë paksa. Kalaja e Gjirokastrës rezulton si më e vizituara në janar-korrik nga gati 87.000 vet, ndjekur nga Parku Arkeologjik Shkodër, ai kombëtar i Butrintit dhe Muzeu Etnografik Kruj. Më shumë turist dhe vendas kanë tërhequr edhe Muzeu Historik Kombëtar i Tiranës, ai ikonografik Onufri, Parku Kombëtar Apolloni dhe Amfiteatri Durrësit. Shqipëria po shitet, është paketuar në thonjza dhe po shitet nëpërmjet agjensive të ndryshme turistike, nëpërmjet tur operatorëve, por ka dhe grupe të tjera të cilat kanë ardhur për të kaluar pushimet verore dhe duke marrë shumë informacione për Shqipërinë kanë filluar tani të bëjnë televizje në për destinacione. Për shkak të afërsisë me aeroportin e Rinasit, por edhe marketimit, Tirana ka regjistruar një numër ndjeshëm të rritur të huajve që vizitojnë pasuritë kulturore të zonës. Ka qenë një slogan, Shqipëria për të zhvilluar ose sekreti fundit. Tashmë mund të themi pikërisht jemi momentin ku të huajt kanë filluar të zbulojnë dhe fillojnë nga Tirana. Tirana, pavarësisht se ne që jetojmë për shembull, na duket që nuk ka kaj shumë, por për turistët e huaj që nuk kanë ditur gjë më parë Shqipërinë, është ai që mban shumë informacione kulturore dhe duhet të dish ta marketosh të nxjerrësh. Dhe këtë kjo është bërë. Ekspertët e turizmit vlerësojnë se çmimet e biletave në sitet kulturore janë normale për të huajt, por jo dhe aq për shqiptarët. Ata sugjerojnë rishikim të çmimeve dhe ndërhyrje në infrastrukturën rrugore me qëllim thithjen e sa më shumë vizitorëve.